jenë shumë unë Floriani dhe sot kam i kallëzue qështu të ndërtoni një kanal të jentijave shumë që keni me morë kabelsonin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 blokat vinë qështu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 edhe 9 edhe si të vinë qëtë e blokoni këtë e mërë qëto qëto e qëtëni qëtë e jekëni qëtoa këtë e bëni 2 qështu i vinë qëtë në slab unë e cobblestone slab që qështu kom i vjë dhe në nëjësër në paket të ujet këtë të morëm në paket të ujet kom i orë dhe që të nëse e bëni non edhe e meni në lever që të në që të e meni në dhe redstone që të nëse i për vrejnit mu në ka drishu pak zone se më të rekordue më në gjas të redstone në bëni dhe në fund që që shto e tash këtë të vynë dhe shka tjetër të vynë në qësi mund mi thonë kanena launcher që dëni 1, 2, 3, 4 këto kini me bëbëq një që shto 1, 1 edhe 1 tash të bëni pak dhe redstone edhe u kry puna kini me mor tjentin qemi qështu 1, 3 qështu e bëni edhe kur të prek një liverin qëra qëra që për fort e ku mboha këto a mor nëse e bëni vëq një që që andu nëse e bëni vëq një e gjumë shumë pak, e gjumë që ashtu shumë pak a më kërë të bënu me tre, gjumë shumë largë e gjumë largë, shumë, nëjse kështu që ja qëtë në këtë veç një ato edhe tri pusht e jatë një liverin edhe gjumë largë edhe që ashtu që ajo u konë videoja për TNT kanen u konë videoja pak e shkurt veç ju mëne me prit bëll edhe për e thëmë për shëndetje nëse doni me ndërtuve e unë e kumë përvunja 4-5 atë dhe isa kumë bom mirë këtë jenë t'i kanen edhe shionë e vede unë e kaluar